Për Allah. Ylli i vogël që nuk flinte. Dikur, lart në qiell, jetonte një yll shumë i vogël. Ai ndriçonte butë, por kishte një problem të vogël. Nuk i zinte gjumi. Një natë, hëna e bardhë u përkul dhe i tha me zë të ëmbël: Ylli i vogël, mbylli sytë. Qielli është i qetë dhe unë do të qëndroj afër teje. Ylli ushtri mbi një re të butë si pambu. Era e natës i fshfëriu lehtë. Tani është koha për gjumë. Ylli mori një frym të thellë dhe ndriçimi i tij filloi të bëhej më i ngrohtë, më i qetë. Yjet e tjerë filluan të këndonin një këngë të butë natë. Dhe pak nga pak, ylli i vogël i mbylli sytë. Qielli u bë edhe më magjik, sepse ai më në fund po flinte qetë. Dhe kështu, çdo natë, ylli i vogël të fton edhe ty të flesh me të në dritën e butë të hënës.